On this day. 1466, lindi Erasmus Od Rotterdam, humanist holandez. 1728, është viti i lindjes së James Cook, hulumtues dhe detar britanik. Në 1972, lindi Niccolò Paganini, kompozitori dhe violoncellisti i famshëm italian. 1858, është viti i lindjes së Theodore Roosevelt, ish president amerikan. 1914, lindi Dylan Thomas, shkrimtar anglez. 1923, ka lindur Roy Lichtenstein, artist amerikan i muzikës pop. Në 1932, është viti i lindjes së Sylvia Plath, shkrimtare amerikane. 27 tetor 1939, ka lindur John Cleese, komedian dhe aktor i njohur britanik. Më 27 tetor 1943, lindi në Shkodër Roza Anagnosti, aktoria e njohur e teatrit dhe kinematografisë shqiptare, bashortja e regjisorit Dimitar Anagnosti. 1952, është viti i lindjes së aktorit dhe regjisorit Roberto Benigni. Në po të njëjtën datë dhe vit, lindi në Chicago politologu, ekonomisti dhe shkrimtari i njohur amerikan Francis Fukuyama. 1958 është ditëlindja e Simone Le Bon, muzikant britanik. Më 27 tetor 1978 lindi Vanessa Mae, violiniste angleze. Më 27 tetor të vitit 2002 u vra kryebashkiaku i Therandës Ub Bytyçi. Ai u lind më nën korrik 1955 në fshatin Semetisht të Therandës në një familje patriotike.